Teletrapari Gjonit, kapitulli 5, vargu 7, lexim rreth Trinitetit, ku thuhet: sepse tre janë ata që dëshmojnë në qiell: Ati, fjala dhe fryma e shenjtë. Dhe këta të tre janë një. Këtu shohim se Perëndia shfaqet në tre persona, në Atin, Birin ose fjala, siç lexim tek Gjoni, dhe fryma e shenjtë. Por këta të tre janë një. Ky është një mister për ne, nuk mund të kuptojmë dot në mendjen tonë, por këtë mund ta pranojmë dhe mund ta kuptojmë vetëm me anë të tëftimit të frymës së shenjtë. Ata që nuk e kanë frymën e shenjtë, kurse si nuk mund ta kuptojnë dot Trinitetin.